Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nëna hidhet nga dritarja e shtëpisë bashkë me fëmijën 6 vjeç mëngjesin e sotëm. Itali, një ngjarje e rëndë ka ndodhur rreth orës 8 të mëngjesit të sotëm në Celano, në lagjen Santa Maria, komuna e Aquilas. Një nën 37 vjeçare është hedhur nga dritarja e shtëpisë së saj, teksa mbante në krah djalin 6 vjeçar. Sipas informacioneve fillestare, gruaja e cila ndodhe në një situatë stresi psikologjik mund të jetë hedhur vetë. Nga sa është bërë e ditur, gruaja ka ndërruar jetë, ndërsa i vogli ka shpëtuar. Me njerë ka mbërritur ndima dhe ambulanca e 118-ës bashkë me një helikopter i cili ka transportuar fëmijën me njëherë në spital. Forcat e policisë ndodhen në vend ngjarje edhe kanë punuar për zbardhjen e gjetjeve dhe rindërtimin e dinamikës e ngjarjes. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.